Në qytetin e Durrësit, në forumin bizantin, të njohur edhe si Rotonda, që i përket sipas specialistëve të arkeologjisë shekujve të 5 dhe 6 pas Krishtit, kanë filluar gërmime arkeologjike si sondazh nga një ekip i përbashkët arkeologë shqiptar dhe francez. Gërmimet kanë filluar këtë fillimjavë dhe pas 4 ditësh gjatë procesit fillestar të punës që ka të bëjë me pastrimin e sipërfaqes ku do të sondohet, nëpërmjet gërmimeve arkeologjike kanë dalë drejt objektit që i përkasin një civilizimi më të vjetër se ai bizantin. Sipas burimeve të mirëbesuara, specialistët kanë konstatuar se janë zbuluar fragmente murësh që i përkasin shtresëzimit të periudhës romane. Këto mure, sikurse edhe shikohet, janë në një nivel me objektin e termave romane të zbuluar poshtë ndërtesës pallatit të kulturës Aleksandër Mojsiu. Gërmimet do të vijojnë dhe më pas, dhe arkeologët shprehin se poshtë i civilizimi mund të gjenë edhe gjurmë të kulturës helenistike si dhe asaj ilire. Punimet kanë filluar në fillimjavë dhe do të vijojnë për këtë sezon deri me 23 qershor. Ekipi përbashkët shqiptar francez kryesohet nga arkeologu Edi Shehi dhe arkeologja Brikena Shkodra. Paralel me këtë sondazh po punohet edhe në afërsi të pallatit të sportit Ramazanjala për të studiuar thellësinë e gërmimeve dhe objekteve që ndodhen në afërsi të mozaikut të zbuluar pranë këtij pallati. Ekipi francez ka rreth 3 vite që kryen gërmime në qytetin historik të Durrësit.